mirë mëngjes të gjithëve që jeni zgjuar në këtë moment ose sini zgjuar se pushimi jemi jeni shumica për ju, kështu që mund t'jeni edhe në gjumë ose t'jeni me pijama duke pirë kafe në mëngjesit përpara ekranit të Report TV. Mirë se erdhët. Unë dhe Zonja Vjollca, po mbi të gjitha Zonja Vjollca, do ju sjell dy receta fantastike sot. Mirëmëngjes, ju përshëndesim të gjithëve, jam e bindur që janë bisat që kanë sot një pambesa sigurisht e bashkëshortët në shtëpi. Janë zgjuar nga gjumi, as të bëvë ndryshim. Janë duke pirë kafën, do unë përshëndes. Gëzuar festën. Gëzuar pa fund. Sot... Jo, se nuk ja uroj burave, këtë. Por kryesisht ambisave që... Hajde se ma ambisat të ke ma bitë. Sigurisht me ato e kam ma bitë. Sot do gatuajmë dy receta si çdo ditë tjetër. Në pjesën e parë, Zonja Vjollca ka përzgjedhur një recetë tradicionale dhe të ëmbël që do ju pëlqej shumë. Çfarë është, Zonja Vjollca? Po, edhe me kërkesë të zonjës, Benereta që na shkruante, thashë të sjell një shëndetlie. Në këtë tavolinë unë se kam bërë ndonjëherë shëndetlie, kështu që thash pse jo. Pra, edhe nga vetë titulli uron shëndet. Po, shëndet, me shëndet. Dhe sigurisht që është një mbëlsirë shumë e shishme. Por, unë kam qënë më parë skeptike, thosha shëndat lije pak si e bështirë, kur kam qënë e rekuptohet. S'kam më të thjeshtë se sa shëndat lije. Për bërësit për të realizuar këtë recet, janë 4 kokra vejz, mundë si shëzit një vejzë dhe se janë të presta, janë shumë të mira. Kemi këtu një gotë qaj, një më falë, filxhan qaj. Masa që do të merë një ju duhet t'jenë baras herë. 4 ke mjeli dhe më pas do startojmë me filxhan kafeje. Pra, kemi 4 kokra vezë, kemi rreth 150 gram, po themi, sheqer. Kemi 3 filxhan kafeje me mjalt. Kemi 3 filxhan kafeje me arra, jo kështu, do t'i fermojmë. Do t'i coptojmë, jo fermojmë. Kemi një lukë qaj me mirë është që ju ta kombinoni plukur pjekës dhe pak sot buke, sepse je efekt akoma dhe më mirë tek mjeli. Këtu kemi 4 filxhan qaj, do më thënë i bje 150 gram, 600 gram mjel. Shikojni se mbaret edhe nga masia e veze, mund të luaj me një 50 gram, që mund të duhet më shumë, ose mund të apre të projnë qik. Kemi një limon, që do apresim në feta, se na duhet për sherbetin, gjithë të cilën e do apëbëm hapin e parë që në fillim. Për arsye se zakonisht duhet tjetë buka, i themi, që do përgatisim brumi. Pjesa e kekut. Po, brumi. Brumi kur të piqe duhet tjetë i ftot. Ndërsa sherbeti duhet tjetë jo i përvëluar i nxet. Mirë, por ne nuk kemi kohë që ta ftohim e do të bëjmë të kundërtën. Mua më ka dhënë rezultat dhe kështu. Do ftoh sherbetin dhe do jetë ngrot brumi. Ata nxjerr nga fruta, po. Shumë. Është një mbështirë që e han e gjithë familja. Oh, kush se ha ato. Nëse ne kemi ndonjë të moshuar dhe ka probleme me dhëmbët, do t'i japim edhe këto alternativa, atëherë arrën do ta grim sa më imët. Shumë mirë. Më pëlqen shumë. Se nuk bëhet kjo mbështirë pa. Tani, si do procedojmë? Me çfarë do fillojmë? Unë do të ndaj punën ty njëherë. Jo, po ti mos kujto se do shpëtosh pa punuar sot. Ja, këto arra ti me një thik. Me një thik se këto thikat këtu i kemi shumë të mira. Po, me një shpatë do thuash. Jo, ja, se shpatë. Gri, kështu sa të mundesh. Okej. Okay. Ndërsa unë do të filloj. Si në përkushtim për nga ato grirëse. Jo, ato grirëse të shikoj, do të falin dhe ambisat, atë tasin poshtë. Do të përgjigjem dy. E këtë poshtë. Da. Do të thujmë fillimisht vejzët radha e punës tani. Po. Unë edhe në recetat që japë, kam thënë dhe herë të tjera, në një anvis që nuk ka kotë më ndjekjo se ndo një që ka vetëm recetën që kemi përgatitur, kemi shkruar ne në insert, atëre në grafik, ju do të filloni radhën e punës me radhë. Dhe unë fillimisht kam shkruar vezët. Okej, okay, po ja ta shohim grafikën. Pa. Na bëjmë gati djemë të regjis, të i edhe një sy, të shikojmë qëfar ka shkruar Zonja Vjollca dhe të merë një dhe ju përbërësit të cilët ne kemi zjedhur për të bërë shëndetlijen. Në fakt, janë përbërës që janë standard të shëndetlijes, i atër kësh grafika, pra duhet për të realizuar këtë recet. Pra shëndetlijen që përbëjmë sot. 3 kokra vez plus 1 e verdh veze, që sigurisht ju e dini shumë mirë ku i marim. Ne i marim më të mirat e mushme në treg që janë beata. Ndërkohë, na duhet një filxhan çaj sheqer ose 150 gram. Këtë ju e dini shumë mirë prapë se ku e marim nga kompania Teuta. Duhen 3 filxhan kafeje gjallë pishkrirë, rreth 150 gram. Duhet 3 filxhan kafeje mjalt, 150 gram edhe këtu.
3 filxhan kafeje ara të coptuara, 150 gram dhe këto, duhet 1 lugë çaj sot buke, 4 filxhan çaj me miell të kompanisë të Uta. Pra këto janë disa prej përbërësve, kam përshtypjen duhet të ketë edhe një faqe tjetër për t'ju treguar edhe përbërës të tjera, sidomos për sa I përket shërbetit. Apo jo? Po. Shërbeti, se zonjat më jam e bindur që do më ndjekin me vëmendje vetëm për shërbetin, se dhe shërbeti është recetë më vete. Sigurisht. Tek shërbeti, se do të përgatisni dhe baklavan e vitit të ri dhe ju duhet shërbeti. Nuk e di se sa shërbet do të hidhni ju në baklava. Mbaret nga madhësia e tepsis. Tepsis, sa të madhë do mësh, normale. Ka baklavane satare që do 2 kile, ka të madhë që do ndo shta dhe. Më jep një mëndje, ka që jam mirë, apo të grilë? Edhe I qikë më të mdaja. Jo, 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 nuk të kam dhe më punë të vështirë. Ja, e pa këshu e rëllë. Hedhësh, mërë atë pjesën të zezë. Ja, të grica, të grica. Tani, tek shërbeti, unë do të hedhë 1 kg sheqer dhe 750 ml ujë. Kjo është receta standart për të gjitha llojet e shërbeteve që bëni ju. Qoftë kjo për pandespanj, qoftë kjo për baklava, qoftë kjo për një ëmbëlsirë tjetër. Dhe gjithë sekreti është tek zierja. Nëse ju do të hidhni dhe ujin dhe do ta lini që të zjejë, ja të hedhë dhe ujin. Pa mas. Unë po gri arat dorko. Ja, dhe 750 ml uj. Po. Shumë bukur. Do t'a shkrim sheqerin. Me thëtë të drejtë, zonja Vjollca. Po. Ti kishe të drejtë kur thënë në fillim që shëndetlia, kur e përmend thua do bëjmë një shëndetli të duket shumë e komplikuar. Po më është dukur mua, unë flas nga përvoja ime. Ndonjë tjetër mund mos I duket. E trazojmë. Dhe këtu, kujdes, limonin duhet ta kemi gjithmonë të larë. Të do përdorim dhe lëkurën. Po, ku t'i hedhim fetat brënda me gjithë lëkurën. Me gjithë lëkurën, e po mirë atërë. Marë një pikë tjetër. Të pengojmë të këtu? Pare. Kështu pra, sot po bëjmë në këtë pjesë të programit shëndetlije. Pastaj në pjesën e dytë kemi tjetër recetë, cila është më thjeshtë, por shumë e shishme. Shumë bukur. Tani, për ne, kur bëjmë këshu gatimesh, bëjmë një recetë vërtet të thjeshtë. Po, po, po. Po ajo është, a që shëndechme? Nuk diskutohet. Sa që të planë gjithë ditën. Nuk diskutohet. Tani, e hodhëm këtu, nuk e vendosim kapakun, sepse mund të na fryje dhe të na derdhi. Dhe thash sekreti, kur sekreti? Sekreti është, nga momenti që shërbeti do filloj të zjej, Nëse ne do t'agarrojmë, do merim e pun të tjera, ajo do bëjtë tutkal, do zjej, do shteroj, dhe sigurisht ne, nëse do t'ahedhim, pastaj kënë citat e limonit, por ne shërbetin edhe pullojmë, pastaj kur t'ahedhim. Nëse do t'azim shumë, ajo bëjtë tutkal, nëse e lëm të zjej vetëm 5 minuta, ja që amet I 7, nga momenti që zjen, që merë valën, e largojmë, atëherë jemi në regull, nuk na sheqerosa në mbëlsirë. Tani hidhemi ke gatimi jonë, këtu kemi vezët. Tani, do daqë ke kërra u këtu, se do t'i rrah vezët. Rrihi vezët, se unë, ja dhe pak edhe mbaroba me pjesën e arave. Dhe këmi mishë të vezët, si? Sepse arat janë bërte shumë të rëndësishme, kjo në bërësirë pa ara nuk ka kuptim. Po, unë mund kem shumë, më shumë arat, ja, që të ne I masin të gjamët. Po, mimi, oke, ja ta gridhe këtë edhe. Hedhim këtu. Pra 150 gram sheqer. 150 gram sheqer është barabart me një filxhan çaj. Ok. Do t'i rajmë së bashku dheri sa sheqeri të filloj të shkri. Dhe veza merë një gjyrë fillon e zbardhet. Bëhet më lëmuar. Ja. Më shet kamera lakë bravo shumë. Ka qajmë bërde tani? Duhet edhe... Merat filxhanin që kemi ne? Filxhanin e qajt apo të kafes? Ato të kafes. Jo, atë bravo. Të këtu. Duhen tre të tila. Kështë filxhanin që të kapëm. Dalohet. Tre më the, ha? Tre. Po bëhen tre, kam për shtypje në unë. Një.
dy, jo për këtë. Tremo, tre filxhani, jo tre duar. E pra ha se unë nga trova. Atër. Ja, më falë, ta tregoj jo, që vazhdo, vazhdo. Kjo ka shumë rëndësi, kur dra. Pra, vezët e freskëta është kusht që duhen vezë të freskëta për të. Pa tjetër. Shiko, si u rrit niveli i vezës, vetëm pse veza është e freskët. Ndryshe, nëse nuk do të ishte e freskët, nuk do të ndodhte kjo. Do rrinte përsëri atje në fund. Shumë bukur. Duhet edhe një se dy, vetëm dy janë. Bravo. Kështu që të bëj. Praktikisht kështu i bie. Ja. Bëre kështu ti dhe na hiq këto tjerat ne. Po prit. Ja. Kur na urët masa, apo jo, s'ka. Jo, më çan masa, hiq këto. Shumë mirë. Prit. Hiq këto se më duhet filxhani mua tani. Ky. Po ai. Po mirë, në rregull, kam mbaruar punën me filxhanin, se ti më atë, kështu që në rregull kemi. Po. Ti kalojmë këtej. Po. Tani këtu un, ha? Kam gjalpin. Dhe gjalpi duhen 3 filxhan, duhet të jetë i shkrir, i tretur, dhe do t'i mas këtu. Këtu janë ciflat e arrave, nuk ka fare probleme. Po, po, po. Arrat aty do jenë. Kështu që... Një. O, dy. Unë shkriva gjithat gjallë. E sa duesh në tre? Ska problem. E shtojmë. Ka edhe i qikë këtu, po kam tjetër. Të shkri tjetër në tani moment. Të shkri në moment tjetër. E ke muke dera frigoriferit këtu, ki dhe atë, sopon e gjallëpit. Edhe lëre të tretet. Ndërkohë ne e trazojmë këtë. Ja, kamera këtu ke unë. Pra unë kam të gjithmonë. Edhe në ndonjë recet tjetër që ne na duhet të përdorim një sasi të lëngshme. Mhm. Se zonjat kur bëjnë baklavan është ajo që do rrihen vezët, ha? Po. Me pak sheqer fillimisht ose do rrihen vezët me një produkt tjetër, po, me vaj. Me vajin për shembull, po. Fillimisht vez vaj, ha? Po. Jo, se sheqerit ke baklavaja nuk hedhim ke brumi, vez vaj, pastaj hedhim një gotë qumësh apo kosme, çfarë bëjnë zonjat, ë? Jo, të hedhim vezën, qumshin, pastaj vajin, ë? Lidhet më mirë edhe brumi bëhet akoma dhe më mirë. Kështu që dhe në rastin konkret gjithmonë do të siç në rastin ton, do të trazojmë vezën me sheqerin, pastaj do të hedhim yndyrën, ë? Po kjo është një recetë tradicionale shqiptare? Po. Shëndetlia është e jona, ha? Nuk është se e ke parë... Së mua s'u ka rastisë u ta shofë ndonjë vënd tjetër, me thënë të drejton. Unë asë kam parë, asë kam bërën... Asë jam interesuar, thua e përdu. Asë jam interesuar, se edhe si kur tjetër, tjetër kujtë që jona. Pra, për që jona dhe pikë. Ej, dhe tu, kur ka kalu këtu që i ka lënë, do receta, unë them që janë tonat. Se si ta bësh një recet 500 vjetë... E jo ta bërë, jo e vërtet është. Si të kaloj një jetë që kam bërë unë, është e imja. Si, bërë një normale, asë nuk diskutohet. Tani, po të filloj me, të googloj me, t'ja gjejmë historinë. Jo, si edhe pendispaja tradicionale, po në fakt pendispaja nuk është... Jo, së shqiptare pare. Shqiptare, e ke parasysh ta? Pendispaja është tjetër që prisi, por shumë po e gjatë qikë. Sa mos kemi më shumë, ok? Sa minuta jemi? Sa të bëhet kjo, ha? Mbaroj kjo. Kemi dhe 9 minuta. Po, po, mbaroj. Tani këtu s'ka problem, hedhun mjaltin. Mund t'a hedhni dhe me lukë gjellë, ha? Arat, mbaruan. Këtë mjaltin fund, sasia mjaltit që kam dhënu, po? Do t'a lini një qikë që t'ja hedhni sherbetit. Se jep shumë shije. Karafila i edhe të shërbetit? Mund t'i hidhet kur bëjmë në një halë. Jo në të rastë? Jo në të rastë. Jo, ja, përmëta karafilin se kemi një klip, po qik më bëjmë. Po s'ka problem. Ti heqëm të? Jo, ato më s'ma se filxani më duhet prap. Ja. Prap? Kam mjaftu shumë këtu, gjallë. Vërë, vërë këtu, vërë këtu. Po, okej. Okay. Ja. Marova unë të më në arabe, se ozë të mamë. Oh. E largojmë tani. E largojmë fare për një sekundë. Ta fikë edhe këto, se zona duhet më? Po fikë hiq edhe këto, se mos bëjmë pizë vendin. Tani trazojmë këto të gjitha dhe më njëherë do kemi këmielli. Po. Rëndohet dora kur ne hedhim mjaltin brenda. Tani mjaltin aty hidhe ke të hush. Ke sherbetin. Oh, okay. Të gjithin? Jo, më do ta hedhim në fund fare. Apo hedhim në fund. Mirë. E hedhim edhe një herë një sy grafikës në këto momente për bërësve që ju duhet, po bëjmë shëndetlije.
në këtë pjesë të programit një recept tradicionale, një ëmbëlsirë fantastike, shumë e shijshme, shumë e shëndetshme, siç ka dhe emrin, siç është shëndetlia. 3 kokra vezë plus 1 e verë vezë do duhet për të realizuar këtë recetë për masën që ne kemi zgjedhur ditën e sotme. Duhet gjithashtu 1 filxhan çaj sheqer, pra diku tek 150 g afërsisht, 3 filxhan kafeje gjalp I shkrirë, duhet 3 filxhan kafeje mjalt, duhet 3 filxhan kafeje ara të coptuara, 1 lugë çaj sot buke, 4 filxhan çaj miell. Ndërkohë kemi edhe një flet tjetër kam përshtypjen unë, po një faqe tjetër, ja kjo është. Për sherbetin është kjo. Sherbeti për të realizuar këtë sherbet ju duhen 1 kg sheqer, 750 ml ujë dhe 3 feta limoni. Po zonja Vjollca. Tani ke mielli, hodhëm prurin pjekës dhe sodën e bukës. Po. Nëse duhet një lugë çaj, ju do ta rregulloni që ta bëni. Gjysë lugë ashtu. Okej. Okay. Tani brumi po? Nuk bëhet aq I holl sa që bëjmë do njëherë ke keku, ha? Po. I largojmë këto. Prit, mire më ma. Dhe tani do të marrë një lukë druri, do të atrazoj me lukë druri, ha? Nuk do na duhet më kjo? Ja, ja. Si ka e me kjo? Rasi vezve. Rotulonjësi. Kemi dhe spatullën, po me që rëndohet dora, e bëjmë me lukë druri. Aha. Ja. Kur e ke mësuar për ta bërë shëndetlije? Ka një 10 vjet. 15 vjet. Ashtu, ha? Po. Se dera në nga mosha 40, nuk e dija. Vetëm dija të haja. Shëndetlije, kuptoj? Uh-huh. E, kurse më vonë, pastaj e mësove. Po, u rritën kalamajt, I mësun emrat e shëndetlijeve, të recetave. E, kur t'i kërkojnë fëmijët pastaj, çdo nën. Sigurisht. Mm. Ma e për këtë? Ja. Pra, unë kisha 600 gram miell. Ja. Nuk do t'a bëj, mund të bëhet dhe më I fort, po unë nuk e dua ashtu gull fare të fort. E kam shijuar dhe ato dhe nuk më ka pëlqyer. Tani hedhim dharrat këtu. Mhm. Ja të kanë dharrat. Dhe drejt në tepsi. Tani shërbeti po zihen. Ku? Ja, ja, s'ka të bëj. Po zihen ja, ja, do më shumë, kështu fare. Pa, pa. E po mirë atë. Tani këtu duhet ta heqim edhe një çik këtë të bardhën, a? Okej. Okay. Mbajmë vetëm të verdhën fare. Po, sepse nxjet keq kjo. Mhm. Uh-huh. Dhe e vendosim edhe këtë kështu. Ja. Shpresoj që të ndihmoj Zoti të na dalë e mirë, mua më goditet zakonisht, po. Kshu, gjitha brenda I ka pse mos dalë e mirë? Smetin ja bëm. Merë pasaj të ngjyrën e erë. Le. Dikush I hedhë edhe kakao, unë nuk I hedhë. Po, nuk I hedhë kakao. Pas është tradicionale, po, pasaj po I hodhëm kakao. Jo, e ngatrojnë me kompekan. Ke kompekaja nuk ka hedhë. Është të gjaja. Ke shëndat lija, unë nuk e dua kështu. Kjo duke të baj era gjalf dhe era mjalt. Vim mjalt. Edhe prandaj, se mund... Ne në shpinë time ne e boni me mjalt gështenje. Dhe vinde aroma. Na falti, na fal. Edhe unë mjaltën e kam shumë të mirë, po jo gështenje. Po s'ka gjë, unë e bëja gështenje. Mjalt lulesh. Ja. Shiko se këtu është një kafshat. jo, shumë mirë. Talleni ju me mua, po s'ka problem. Kur është brumi më I fort, aha. Mund ta shposh edhe me pirun, që t'i vej pjekja, po do shikoni ju se çdo hani. I bëj ka enkasun këto gjërat kështu, ha, këto. Që të rinë kështu. Ah, okay, këto lëvizjet. Po. Okay. Ta largoj pak këto. Bukur. Ha. Shumë e mirë. Ajo kur I bëhet kur theti ti bë, si bë, do I bësh ti atë? Në furçën tani. Jo, atë kështu. Jo, unë nuk e kam lëmbrumin ajtë fort.
Po, kjo mund të bëhet sipas shijeve, si edhe gurë fortë nuk e dua ashtu. Okej, në rregull. Kur ta provosh, do më thuash. E lyem këtu sipër. Mhm. Kjo do piqet shkëlqyshëm se ne këtë nusën e kemi. E, ka filluar të jetë kështu më e bindur. Po duhet që kohë që të piqet, jo për 25 minuta. Do të çik më shumë? Sa do? Afërsisht për të pjekur. Ja, kjo pyetje mua më torturon. Po sa e ka standardin pastaj? Çfarë si kasë si është këtu në studion ton apo në shpinën e gjithë secilit? Po. Ja. E vazhdojmë kështu. Dhe vendosim në furrë. Mund t'i bëjmë ca zbukurime të tilla. Me një pirun. Më parë ato gëzonja, tak, tak, tak. Kështu, po unë nuk e dua ta shumtoj kot. Ja. Mirë, tyri, ne do ta bëjmë si pas dëshirës tënde. Ja. Tani ai po balon, e ka seriozisht që po balon. Ai seriozisht tani 5 minuta dhe ne do ai. 5 minuta për të shohur orën 9:00. Do ta lëm të ftohet. Shumë mirë atë. Vendose këtë në furrë. Do e vendos. Temperaturën 180 gradë. Pse na shikon figurë kjo? Ah, nuk e di. Qysh është fikur ajo? A e duhet e nxehtë? E po prit pra. Do ta fusi vetëm pas pak, sepse po si u fik ajo është e ndezur deri tani. Ku diun? Nusi are pra ha. Jo, furxhiu e ka fare. Furxhiu s'ka faj fare. Po. Asnjëherë nuk e fusim jo këtë ëmbëlsirë, pa asnjë lloj ëmbëlsire, asnjë lloj gatimi, qoftë kjo dhe tavë me patate, nëse doni që të bëhen të shishme, furra duhet të jetë e nxehtë, ha? Që kam bërë dhe pjesë edhe përpara se ne kisha aku të lartë sot. Po s'ka gjë tani, se po gatuajmë. Ka një gjë që nuk shkon me këtë gjë. Tani. Kjo ishte puna ime. Nuk e mura vesh. Ajo është puna jote. Kjo është puna e kompanisë. Atëherë, kemi realizuar pra, do presim pak, do ta japim gjatë dorës, se kam përshtypjen unë se nuk shoh pas orën këtu në studio, nuk kam asnjë orë. Okej, edhe 40 sekonda, atëherë për 40 sekonda t'ju them një dy fjalë për atë çfarë ne kemi realizuar, pastaj gjatë dorit, pra që tjetë BCTV-a, ne do t'a fusim në furë këtë ëmbëlsirë fantastike që kemi realizuar këtu, që është shëndetlia shumë e bukur dhe shishme. Këtu ku duket më mirë? Po. Ja. Dhe kemi realizuar këtë proces, pra unë besoj që ju ka pëlqyer dhe do t'a ripërsërisim edhe njëherë gjithë procesin me gjithë recetën kur të themi nga dori, pra do ju themi shumë gjëra interesante, kështu që vazhdoni që ndroni me ne. Ndërkohë, mjaltin zonja Vjollca e hedh tek shërbeti. Ja tek është, mjalti që kishte ngelur, pra që përdorëm. Po, dy lug. Dy lug mjalt. Dhe gjithçka është gati. Mjafton ta fusim në furrë dhe ta pjekim shëndetlien. Vrap e vrap tek dori dhe pas dorit me njëherë rikthehemi në studio.